Ishë kërë ku i kukësit Safet fetë dhe protagonistja video skandalit seksual Alma K. i qëndruan kërkesës për gjykim të shkurtuar për akuzën e korupcionit. Në pranit të dy të akuzuarve, akuzuar spak ledzoj kërkesën për gjykim ku zbuloj se kontrolin e banesën e Alma K. Gjeti një usëbë me filmimin bruto të aktit në zyre në bashkis e pandehura është shprehur se filmimin e bëri në kuadrë të një emisioni kasi ishte gazetare e pa deklaruar investigative. Në telefonin e saj u gjetën biseda me saj dhe gazetarve, ku flitej për këtë filmim të kryer nga Alma K. me një kamera të fshehur në një kuti kartoni. Spak të këson se filmimi u bë me vullnet të plot nga nga Alma K., prokuroria tha se ajo ka pretenduar se Abedin Oruqi, i shkretari kështë të qarkut kukës, ja ka maru së bën ku ndodhe filmimi me forcë. Ajo deklaron se pas takimi të parë më 23 maj 2023. Në zyrën e Safet Gjicit kishte menduar që her në dytë të, të prezentoj me një pajisje registruese për fiksimin me audio dhe video të takimit. Pas je realizoj video në momentin e largimit nga kuksi, kishte ndaluar në biznesin e Abedin Oruqit dhe e kishte vën në DNI të materialit që kishte gjiruar. Ky i fundit i kishte kërkuar të shihte video dhe ja kishte marë për të mos jakëthyre më. Vetëm të premten me 15 qërëshorë 2023, një dit para publikimit në media të videos, Personi nën heti me ka marrë një USB me materialin video që ka siel një shofer furgoni. Por, se si pas pak këj fakt nuk është konfirmuar nga hetimi. në dosin e siguruar nga report të vë, evidentohen biseda mes Alma K dhe një personi me emrin Abedin ku flitet për një objekt të cilin a i ka marrë nga autoria e filmimit. Në telefonin e Alma K, spak ka gjetur një video të kryuar në datën 13 qërëshor 2023 me kohës 2 minuta e 27 sekonda ku e pandehura identifikohet si personi A dhe shteta si membrin Abedin si personi B. Në një biset të datës 15 qërëshor 2023, Alma K. kërkon sërish materialin nga Abedini, pasi do në të të në një ambasat për të kërkuar mbrojtje. Bisetat kanë vjuar edhe në datën 16 qërëshor, ndërko që për para publikimit të videos, teksa komunikonin me gazetare dhe kontaktet e saj, Alma K. shpre frik për publikimin e materialit nga një person me emrin Abedin. E hetuara Alma ka njoj edhe komunikime me shtetasin Abedino Ruqi edhe para registrimit të videos në zyrën e krye bashkjakut dhe bisedoj në lidhje me marje në një sendi që në datën 6 qeshor 2023, por nuk përmondi natyrin e këti sendi. Ga këqyri areteve sociale, spak thot Alma kë ka komunikuar me shtetasin me emrin Abedino Ruqi në mesin gjerë nga data 22 shtator 2022.